Mirdita, ju bëjmë dije të dhënat e 24 orëve të fundit rreth situatës COVID në vendin tonë. Janë testuar 260 qytetarë, prej të cilve kanë rezultuar pozitiv 13 prej tyre, të gjithë në qarkun e Durrësit. Rastet e reja pozitive janë kontakte të personave tashmë të konfirmuar pozitiv, ndërkohë vazhdon hetimi epidemiologjik aktiv në teren. Qytetarët duhet të vazhdojnë të kenë kujdes për të respektuar masat e vendosura, në mënyrë që të minimizohet sa më shumë përhapja e virusit në familje dhe më gjërë. Deri më sot, janë kryer mbi 12.500 testime. Janë konfirmuar pozitiv në të gjithë vendin 926 qytetarë, prej tyre rreth 76% janë të shëruar. Në vendin tonë, aktualisht janë 200 persona aktiv me COVID-19, kryesisht nga zonat Tiranë, Berat, Shkodër, Kruj. Prej ditës tashmë në spitale gjendja paraqitet e qëndrueshme. 17 janë pacientët të shtruar, 3 prej tyre në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bën thirrje edhe një herë qytetarëve. Lutemi të respektoni distancimin fizik dhe higjienën personale. Shmangni vizitat tek të afërmit për çfarëdo lloj arsyeje. Bizneset të respektojnë protokollet strikte. Qytetarët janë të kujdesshëm të mos neglizhojnë shenjat e sëmundjes COVID-19, ndaj për çdo shenjë klinike, kontaktoni në numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Për pyetje të tjera apo këshillim psikologjik, keni në dispozicion linjën e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.